Ta ep votën që për mu bo lider, s'thon votën kështu ta ep ty, a din? Po thash, "Okej, ma se keni bo," thash, "okej, p'jap Shëndri." Ma përpara du me të bo ty lider, e meriton edhe Shëndriti, po du ma përpara ty me të bo lider njerë, nuk je bo asnjëherë, sa Shëndriti, prap se prap ja epa votën, nuk ta epa ty, edhe të paktën e din që buxhetin 100% e kam pas veç 5 persona, na që na kanë skuadrën tonë, që kena fitu me skuadrën tonë tekut edhe kena pas buxhetin veç na, në që se dojna me nda dhe me tjertë, normal që ndajmë edhe me tjertë, ama buxhetin e kena pas na me vendos. Për derisa të vjen letra, mos të merr veç Celinin që të konvenon, me marr Celinin e 2-3 persona aty që të konvenon, apo kupton? Po, thuj, Briken, se ja kom thonë 2-3 herë që me të s'po pres marrë buxheti për me marrë një gjë personale. Ta thash për shëndetin. Ja kam thonë 2-3, nuk është që s'ta kam thonë. Për derisa vjen, e din që edhe kam votu pro teje, ta kam ja votën për lider, prit pak, thirri, veti persona, thuj, "Hej, më ke thonë që ki nevojë për një çka personale, qa duhet?" A din? Pyti.